Të mërkurën do të luajnë dy ndeshje gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë, ku pa diskutim spikat përballja mes Vllaznisë dhe Laçit. Në prag të ndeshjes, trajneri Shkodran dhe Gjermani Bërdaric thotë se është koshien që e pret një përballje e madhe për historinë e klubit. We are completely focused on this match tomorrow. Ne jemi plotësisht të fokusuar në ndeshjen e nesërme. E dim që është një ndeshje e madhe për klubin, tifozët dhe për ne. Kemi punuar për të qenë në këtë pozicion dhe jemi përgatitur për këtë ndeshje. Ndërkohë sulmuesi i Vllaznisë Salim Sise, që ka luajtur në kampionatin portugez dhe grek, shpreh se synon një titull me Vllaznin. Një trofej tek Vllaznia do të ishte perfekt. Çdo lojtar ndron të fitojë trofej, por ne kemi këtë mundësi dhe do të shkojmë për të fituar këtë trofej. Në ndeshjen tjetër gjysmëfinale, të UTA duket se ka një avantazh në letër kundër Skënderbeut, skuadrës që po lufton për mbijetesë në Super League. Sipas trajnerit Memelli, pavarësisht përqendrimit maksimal në kampionat, korçarët do synojnë kualifikimin edhe në kupë. Ne do t'i japim rëndësi kupës për të shkuar në final. Cilësia e lojtarëve dhe angazhimi që ata kanë na jep të drejtën që ta tentojmë. Pa diskutim që ajo që kam intereson mua është që lojtarët të kenë konsciencën e plot që kemi një ndeshje të radhës për të luajtur asgjë më shumë. Të dy përballjet do të luhen në orën 16:00, ndërsa ndryshe nga vitet e tjera kjo fazë është me tek ndeshje. Finalja e madhe më pas është caktuar të luhet më 30 maj.